Inshallah është në shpi, se ati edhe si dihet. Në shpi pa i tybe të punu s'është sa hije. Për këto sene tjera. Oh, ca bib! Që pra as aborën e kërkusit. Ka kanon, shia Mercedesin. Ka kanon. Au, luje, basabib, gji vagon. Ja, më nashta s'është e veti, Markës. Ha? Ku e ka marrë, mëra, shka ka bo, shka. Po shoh zotë me tabela të sosë. Unë që gjithmonë e bëj fit, e bëj çdo ditë ka një hiç. O, tabib! Se jam bobe infinit. O, tjeku të përshë, tjeku. Unë e çeli derën, unë e msheli... O, hajde Martin! Shka e çel derën? A? Po thom. A vlodhe, mërë? O, që e që i bëshë. Të e zhivot, që keme bo. Apo u lotës pak? Ha? Jo, hajde, hajde. Jo, po pa konë është. Ha, a në huloj, për rëna? Shumë po, mrana, pa, o, kalla blak, kështu po, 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 kënosh, po, qipë. Qysh jeti? O, zotë mirë. Hajde shkojm, hajde shkojm ka ti, jo, hajde. Ka unë? Po, dhe. Jo, më, jo, më se jera pak me punë. Unë gjë, unë gjë në bori, unë. Shka kotëri, shka ki? A, zotë sanë marrë burë. Ha? Qështu me punë me sanë. He, s'tu ka këti shka mirë. A? S'tu ka këti shka Jo, marrë mirë. A, po të qenë. Ku morë këta? Zi, si bollica, a? Po, kar, biziku ka. Këta janë shtrejt, po se po të kallzoj. Ja, po. Ha? Ja, këta po. Ta në Zvicër, ta s'unë e merr 200.000, ba Sabib. Po, këtu 230, 335 të silën. O? Po. Të veç gumë 500 euro të gjallë. Veç një gumë 500 euro i kushtit. Më ka bo, valla këq. E të të nejtë shtrejt, me të me ki jyti, a? Po, kur t'i bëjsh ranë. I jyti, a? Ja, me vej, jam jo. Po i me parë, zotë? As po të besu ata? Jo, më jo, jo, më të shidit. Unë, baca Bibi, kam 30, 35... Një brezin që të e ka. 30, 35 vjetë në Zvicër s'kam mujtë, nuk kam bëth me ble që si, po të kallzoj. E, po të shtë, që me bon të shumë të ka skedit me bon, që do të me pas, po edhe do të me arnu për veti. Me shka e bleva, hajtë kallzom të mu. A? Hajtë. Me pare. Ha? Me pare. A, zotët, ja pasë mona e kujna me fajde, po, për fajde, për po, sene, se sa për që ki harxhu ti pare me ble, ja, se cent. Po që dy vjetë, njënit ja kum, ja kum pas gjithë 10.000 euro. Po? Po, e ka pas çdo muaj që si kthen plus. Ka pas me i pro 200.000? Ja, ja, ka 10.000. Masanej na e poshtë që po më zë e bot, e tja, veç kështë aty arrit sinsin, ja bona 50.000 euro çdo dy javë, mi pru ka 50.000, sën mi bëjke, sën mi bëjke, në fund t'ja morë ashtu. Edhe po të kallzoj drejt, me full drejt s'ka pas faj ai. Se me një herë për 3 muaj, mi mu mas 2 ditë pa u bo 3 muaj, më thirri, po unë s'e çela telefonin. A që shto keni të rikat jo, a? Mas 3 ditë, mas e bënën 3 muaj, e thirra vetën. Kështë burri mirë, thash, o, jem konë, në pushim jem konë Dubai, ha, shumë ke thirë, tha, me t'i dhonë por, thash, ja, të ka pak arcy vodja, tash e hinë fojde. E qështu. Shë S'gje morë, a? Po se kom shtimi, se kom shtimi, thonë, hajde të unë merre. Ndoshta ka pas në zor, më po Po zor, zor, unë... unë... Se ka orë mi morë? Kam qelë TikTok, pa cabi. O, ti hinë si tripa? Po fitoj ke mirë. Ha? O. Po tash të të po ty, e kam, sot e kam një, një ndeshje, e kam të fort. Uh -huh. E thash, deshta, një meç, sa pitoj një meç. Po, së në sill të si unë. Ha? S'ki ti, s'qënë kush gift aty. Nuk Jo, qënë more. kush. Ja më ish një farë, As nuk të rrinë shumë live. që shë paterën Po ke kemi ishte. 100 mijë më shkon live, a? Ai, Klevjo, e kesh një Shqipnis ish Klevjo. Po. Po shojke. Po. Më shojti me nënë me babë krejt më shojti. O. Po, shë zot. U më shojti O, ti re. e bojshe. Po a? E bojshe. Po u më hec ke dita, thash Po ti pse ngu s'ke lemzën nona? E, thash, çata, e kena lënë për sot kena me lujt. E kena një farë meçi, e thash, mi ja bo me trek me mush një njënin telefon, gifta e me shu, me shu kështu. E thash Ja, era, unë s'qaj. a? Ja. Ja, ja, për mirë më spret. Ja, më Ja, ma bile dy lora, shumë, edhe një, Ja, është një edhe një univers. A? Jo, bas një Po, sekundë. me- Ta qofsh në lul që ty hajt, një par syza në kapuç, bëth prap. Qatë. Bo. Ngam, e këse, Ha. apo më gjonë prana 5.000 euro. Pse? Mu kariku prana. Oh. Mu kariku po du. Bash Po, e ke bon jeta? po zëtë sonte e kam, se edhe po m'vjej natë, po të kallzoj Mos e drejt. matë Ju me kam- t'jashorit. A? O, jara Ja, ja, nuk po puna me mat me qashor, baca bib. O, s'bajnë ty, s'bajnë ty pa të kajt e kolit. Baca bib. Ti ki thundra si gjobë. 5 bajanake kam, se cili ka 1 milion kom i gjujt gifte. Janë 5 milion gifte. Në s'moj me të në to. Ka dole, prit veç pak. Edhe 5 milion mi gjujt unë 10 milion që në kapi. Oh. 10 milion gifte e kapi unë, po të kallzoj. Unë 200.000 franga i shes në xhep sonte, baca bib. Se s'po di sa shkojnë ato veç, e thash me më gjet një 5.000 një 5.000 euro ti. Më me më gjet. Ti gjajk, ti gjajk, për smuj se paske. Ja, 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 po ish mu kariku kështu, e, një, po tham nashta nesër, mas nesër, soni i tërheki, nesër i tërheki paret, atër, ndash t'i shoj gifte, ndash t'i bi pare, kështu 5.000 franga t'i bi unë, 5.000 euro. Që apë pëdin? Ha. Shka? Hm? Ha. Po orë të gjonja, mo, kuj lashë, besë shumë më kanë vënë për gjepa, ku janë për pështjellë. Qa, po mon pare në gjepa? Pa, po, pse. Në bankë mi që po më vesin kajmë, gore, do të mi deklaru. E qështu. Sa i ki në xhep? Alla, s'di, pletko. Ka reshtë, pletko që. Pas në edhe dollar, apo dënë? A jo, ti me dollar s'lun. Jo, paguj, po s'ka paguj, sa janë? A, a janë 5.000 dollar shtu? Ha? Jo, shtu janë ma shumë. Me dollar e blej, ma kallaj e blej. Ngom, mos e një, mos e një, për vaca bi, mos e një. Që, po. nesën në sabane t'i bi 5.000 5.000 dollar t'i bi unë nesën. Jo, jo, 5.000, jo. Që shë po të thomë atë? Po t'i japë tash. 3, 15 në sabah. Kur të bohët, nuk mi bjen, 15.000 dush mi pru. Ja, 3, 15 si bi, isha. E, vëlloj mos i prush, atëherë bi mi kanë non, po 15.000 euro mi bjen. Jo mërë me fajde, mos me. Ani jam i pro, jo, mos luj sonte. Po, o, fitoj, pasha zotë fitoj. Kam ja marrë lujën, ta garantoj me shkadu. O, nuk e di, ja fiton, ja inshallah i fiton 3 milion, po ti mu, mi bjen 15.000. Po, ato unë të kam dhonë të jetën parë, më, por me fajde s'të kam dhonë kurrë një jetë. Ti një herë më hapën herë me fajde këtë më dhonë. Ani Martin. Më më shkoj të bëj. Unë po të bi më 5000 ti bi. 3 15. Sabah, kur të bëhet. Nuk më bie mos më thirr 3 16 se s'ta çi telefonin më. Edhe mos gabon më thirr më herët, ti rri çu të ndy thu i kum bon ashtu se i bën. Nuk ti du më herët. 3 15 fiks. Se të kryet lojë, musha mi tërhek ti bi sonte unë. E, si mos mundesh mi tërhek, kallzova 15. Ti e di çka bën. Faleminderit shumë. Ajt. A që të orë njëri në shqyrë, në në spja. 10 milion, 10 milion gifta i gjuj unë edhe kismet pi zotit. Hajt, faleminderit shumë zotit çlirof kur është mas mas ngushtit. Hajt, amin, amin, o ty. Ishte kish dal zoni. Për shka? Bi fajdegjia, ka gjështë të tona për katon. Po. Kërkon me zor s'pështina bërë me odhin më. Edhe halo, të sot kërkur s'ka orë për të smut me lyp. Për qef? Qefi paguhet. Ku më theke Martini, kur s'un ki mungi bukë, që? Silën e sopët, rapa, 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 që e sët? Ge klosa këtu. Ha! Nanë s'dush më konë. Shumë faleminderit baca Pip. S'po ta shef në arsye fëmijëve se aty. Ja, ja, se, se kur ju kallzoj sa kam. Fëmijë që 5000 ki fiks. Si va nuk pak mi? Ha? Si va nuk pak? Ja, ja, baca Pip, mu mos mos më shop, tash pare me fajde mos më shop mu. Jam të kuja kam edhe 5000. Erbapia. Ha? A e gut shpejt e shpejt. Po, pse me pagu fajde baca Pip? Jo, s'ke fajde. Ti je mësu me këta klloshart e Kosovës, se sha zotë jon ta unë asë. Ha? Ku shkon? Jam të shku, ja kam edhe 5000 Fadilit, se edhe ati ja mora Fadilit, ja mora 5000. Po. Po. Pa e sjep kështu ai veç bërë, të ka qitë. Nështë. Ja, ja, bash, bash, ja me fajde, ja, i s'me ka me fajde. Haj, faleminderit shumë baca Bib. Ani, haj për të mirë. Martin, Për qështu, për qështu unë kam me shku Zvicrën, unë për me ditë se fitoj pi TikTokit, qështu po të kallzoj. Ja, je vonu, u dosh më herët. Nejse. U dosh më herët. Qyre vlla, vlla, po e di që në kosi me pare. Po. Na vllazin lakën e kena në shpi, ama kur bëjsh biznise si sene, s'ka pas. Amo ti ngushtohesh apet, baca Bib ki më ngushtuar, po nejse. Ja, tash e kom qitë në shpinë, ama. Ha. Ha. Hajt, Martin. Ejo, ejo, ejo. O, Axh! Axh! Më fal veç pak, lutna. Ha, bac. Hajde, bac, hajde. Hajde, bac. Përshëndetje, Axh. A je mirë? Mirë, o, bac, shtu. Jam prej emisionit Yjet japin shpresë edhe jena dalë me lyp një familje në nevojë. Ish në kushte shumë vështira e nuk pe di saktë cila është familje, më kanë sugjeru me ardhë këtu. Po, Ja, more bac, more bac. Kur rrinë drejt, Zoti t'nimon, bac. E vërtet, bac. Faleminderit shumë bashkë që tu e horë. A ju më keni thirrë, a? Dhe bac vallahi, unë e jo, se telefon s'kam. Jo, dikush më ka thirrë, më ka thonë këtu. Janë, po. po. Një natë keq, të nejti me mue, edhe më veti, shaj ki e sopët, e sene, po vetë, ai s'tu këshi e kam që që të 50 vjetë jena s'tu, tha, he, s'po gjinet kërkush me të nimu, thash jo, tha, pse s'po lyp, thash, ja, s'moj unë, një me, nuk kam qef me lyp, qashtu, qashtu rrnoj, amo me lyp kur, s'kum lyp kur në televizor, s'jam dalë, kur s'i kum thonë kërkuj për kurgjo, e ai tha, po këshyri, po ju tha, juve ju paska thirrë? Po, neve, Nera ju rritë shumë. Po, ju jeni, më fal? Unë jam Habibi, mi Habib, më thojnë Habib Bajraktari, jam. Po, a? Hajde, hajde him, këshyre kur nëj, mos bisof, që këshyre vetë, mas i pas ke orë, faleminderit shumë, bo, këtë orë se përzush, se që që të më ka mitë, për pak, që ki kujsh shije që ka shtru, ku s'ka ketë, mu ma lanë qëtu, kur s'ki e bas, kur je fukaro, kërkush, breu në ole orë, shtroma veç pak sa me dolë qëtu, me, me koljo, bas, se s'kam kerën, e. Nuk ma shtrun, tha leje, këtë, qeqësht. Tash po do të miro, na për ora, na për ora me do, na qi, a qi tej, po dal, na i smut, me qua, na i san, po, shka me bo, kur s'po kish edhe po të smuj, shi dhe të bas gru, në kam, tash ma si orë, pa qef, e kam smut, ro, qashtu rrim, nonën e kam smut. E bac sa fmi ki? Nonë bac, të zotit. Po, a? Pes qika, katër gjenë. A jonë mirë, a punojnë të që? Bac të vogël i kam, ma të madhën e kam 15 vjet, e ma i vogli 3 muj, që 3 muj e kena. Po të madhën e kam smut, edhe që të të voglin, a i madhi qëtë me dur, me kom bëhet nervoz shumë, po që me bëhe vllatë, po më rrejë, valla, po më sjell mua, grua, se sane, po. E ky i vogli, ky, hala fëmi, pa e kom pas të mjeki, më thanë, 3 muj i ka, më thanë, kështu duke si 3 ditë mi pas. Dhe me mas vaktit, po zhvillu, ku e di unë, kështu po, shka ki me bo sprova, bat. Inshallah, inshallah. Ma shkurt, fukara laks, muj, me të në zezat, po, du të me bo sobër, shka ki me bo. Jo, jo, s'ki që me bo. Hajde, Vazhdojmë shohim Po, mrena. po, bas, po, po, hajde, E, hajde, atë ka se një mu shpëton. heq në i kosh o, E, valla, jo. Derni, për shembull. Ja, valla, jo, jem konë komunjën social, jem konë, i kom shti letrat, po, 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 kur s'ki krah, kur s'ki një atonin, aty me ti, me ti qu letrat për para, vim, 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 kur se nërë. E qështu, do me thonë, tek të e në tash, që të kalzova mo sorë, kërkush ma qilderën, jem konë, valla, në për komunën, të kalzova dhe më herë në shtetë e këta mo jas. Na heq s'ka ndihmua. Ja, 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 jo, bas, ja, kur sorë një mistri me qita, kur sorë një blokas, mos më trajt një organizatë e huja, s'di shëpate, s'di, valla. Mi ka pru do krena, a di shka janë? Druna, trona, për kull. I shet ash vetë të në bërë. Mi ka pru mi ka lanë që aty tha blokat i bi me maturët, kur, s'ken mu. A shtini dikush, a tha dikush diçka, a se njerëz jenë bo, jenë bo mos vetë, po kanë qef me po mirë. Pa lësha kujtun që po marojnë këtu në i zgrodh, në i ndërtesë të modhe, za e shku një ftohën, ma nuk erdhën. Shqiptarët ndihmojnë shumë bre miq, nuk po di pse Po, qysh po, ti- po, unë e s'jam që dalë, bac. Nuk jam dalë kur në televizor me lip nima, sen se e di që i japin shqiptarët, amo që, te në kismet, ti erdhe i sholla mas toshtit bon diçka. Hajde, bac, inshallah, het. do zoti bo. Hin, hin, Ma si e mira, shpiton. bac. S'kena as qenë, as kur gjonë. Ani, mirë. Ko, tash e shekirin aty. Shmja bo më marë, tash është se heka që të kërë, po ku pe djelën që po vjen kjo. Ka, ka, që shme rajt, me nuk. U, Habib, shtrënga, o zët një mëm, t'ja bëjtë qysh. A që e pështjelën e qysh, e bëjnë e qenë. E, mëre bac, mëre bac. Hajde, bac, hajde, hajde, bac, si në shpiton. Hajde, e, mëre bac, me faleminderit shumë që E, ku jeton ti, bac? Unë jam e Ademit. Ani, ani, mira, e ki, e ki babën? Po, po i kam. Shyqyr, Ja, shyqyr. shyqyr, Ki zoti motra fe. vllaznija. Dy vllazën i kam, që Bravo. ka streti jam. Bravo. Qi ka sreti? Lumja i babë që të paska. Faleminderit. Që e dol, mi këshyr, s'kam nërët, mi unimu, s'kam nërët, bravo t'kuf. Bravo, qëre për shta kanë thonë qikat janë për prind. Qikat janë ma halal, gjemt, jo, gjemt. Amo qeti, qik, edhe qësha ke bo. Bravo t'kuf. Inshallah, bre bac, po edhe thirrjes tonë janë bashku shumë shqiptarë, besoj që edhe me ty ka më bë më e mira. Po, ma, po, te në kismet, te në kismet. Hajde, Ku ba. jeton bac? Hajde. Cila është shtëpia jote? Që- Që kjo? që- A? Që kjo është? a? Ja, ja, kjo s'është e jemja. Ja, ja, kjo është e vllavit të pat. Pa, sa i s'banon këtu, se kjo është e pabanushme. E miro, e miro, e ly me krejt për mrena, po vish nuk ka, nuk ka as shtroj, as kur gjo, se ka shtru vllavi jem me kas. Se u të të që po hinë ta me banu me fjet, me rabe, me thmi, për s'ta e kalon qështu, se qyre bët, që kjo shpi, a peshe, edhe ajo poshtë, vllavit janë, në Zvicër është ai. Të Po, dyjat edhe kjo. Pas ka mundësi bre mi Habiba, his një mëna. Aja? Po. Ja, mërë bas, ja tash po këshyrë se cili për veti. Ja bas, si, si shka u bon kështu, se shka u prishëm. Po tham, për shka u ftofëm kështu na konë betë lidhë mes veti e dash, e dojshëm një qetrin. Unë e pjalon vaksinat si i morëm kështu të Covidit, me sop, dikon e kalon në sposoban kry. Po m'ja bo një thirrje në vllau tan për shembull me me ta liru çto shtëpinë, e na S'kish kishin ka- ndihmu me renovu mirë. Jo, jo, po bas, ki ku na i thuaj, ai mu konë marë e mirë, mu konë vlla që s'dut, ai e din kur na ju, ai më të ma kishu pa i thonë kërkosh, po jo, po bas, se se lëshën ai, hajde, hajde himran, hajde. Bas, Ha, bac, pale, që ky kerr kujna është? Ha? Që ky kerr? Qëlli? Që kjo G klasa? Ja shpeshon. A, që kështu? Po. Shkë zëvja? Po. Shka më kë? G klas. Ja, pse sa kombi, a në e kësi me prokolis traktor së pas në ditë. Ka G klasa që kë, Mercedes, Po a? kujna është kjo, po. Ky o bac është G klasa më e re, ja 1200 euro kushton ky kerr. Kush e pas ka pru më, kush haj tran që e ka pru në bërtan me kalon. E qysh se din oborr tanin kjerrin a? Jo, dhe batë se jam të lhamë, shumë në të këshërë, së të dyrë herë qirë, këto nuk qirën, njëna ka hinë dika, njëna se pe di. Au, pu, po batë, si vllavi ta. I vllavi ta, si vjet, e ka një dorsëm. E u kom për ka kokë, që shpara, jo, batë, s'kom, jo, batë, harrën njëri, këtë fshirë, edhe pleshnia. U kom para dy jave e ka prunë se e marton gjolin, qëtash verës, e th, u kon, e këto e u kthy me aeroplan, e tha s'po guxoj me lonë në shtëpi se kërkush sot, tha po ma thënë kush ma bën me prunë çto thash leje. Hajt birë unë apet e kam zemrën e mirë, fukra dhe temin, në Po, bërë tem, bre, po. thash leje, bile bile diçka më tha, që tha unë në bërë tem jam të lonë. A di? Ashtu kështu tha veç, si që ke shpit kalzëve e ti, no. Tha po veç pelon, tha shani, be ani, hajt leje. Se tha vi me gru, me gjol, edhe me re, edhe tri kerë, tha i bina. Valla, bëll keq mos pet një mu. Bat. Valla, Vllau jot i pas ka kushte, që çfarë kerri, që shpijat. Shka ki me bon, po shyqyr Po, që i vime ka, bre, vlla, ani i shyqyr ke. që i ka, shka ki me bon, Ani, s'nimon, që i ka, s'nimon. po, Vllau do të me kanë Me- për vllaun. Po do të më konë me Nuk bërë qysh me s'ma thonë ka. ty me jetu aty o bac. E shka me bon, valla s'un punova unë e kur. A? Me këtuhen, gati s'kum punu kur në punë dërzhovës unë. Po, Se më a? konë pa shkollë, po korril më patën punësu një tre muj, po pe aty aty në qitën se erë një me shkollë të mesme, e thënë ai ma mirë fshin se ti më qitën mu, unë me shkollë fillore, të tretën klasë kam më bërë. A më bac, qysh po jetoni këtu? a? Valla e bacë që të rënojna, po qërë e bacë, një mes ko me kena, kalzoa A, po keni ftafta, po nerë Ftafta, për dimën t'ja peshe, telehomo kjo, për dimën të mërdhin, verës zhegit, se kjo me qërpe që bacë t'ja peshe, Po. që që tu. A më bacë, apet sa apet nuk kohna, thëm, shyqyr, elham pi zotit mirë jena, shnosh jena, me thmi rënoj, shtu dy soba e në ketë, bacë, s'ka ma shumë. Hina si dush, po s'ki ka hinë se, që e pota kosën, mu thy. Po shihen krejt. o. Mu thy e me qështu, ja i thash ti vllave se e ko garozhën plet halete. Thash po ta marrë me ato e ko me kësi, ve hec veta e. Ja tha se ma prish, ma prish ta briskin, me qështu. Po Eh, vjen shumë Po shumë mirë keq, jena e. shyqyr apet, shyqyr, masi e kom familjen, edhe në shpi, shyqyr jena. Qysh me jetu këto, a qysh ushqimi, qysh e siguroni? Hello, e pas qëto qysh peshe. Shumë shumë vështirë, Se po s'kom besoj. qef fort mu li kështu e me kojt, po, s'po moj mu. Jem pështet. Unë besoj që ka mu bo ma e mira për ty. Kur s'ma kish marrë mendja o bat. 20 vjeta, në sa u bërë gati 30 mas luftës, që na le shteti, halo, qështu, që se sane, më rënu qështu, unë s'kisha bisu kur, po për shka me bas luftum na, ne që unë ju, po për shka luftum. Ha, me nejtë apet fukaralla ka hajde para luftës u konë Jugoslavia, e shkavi, sene, s'kena pas ku ma në kupej, na konë ma të lutë në zveti, shtash që u shliru, ma e harrum, s'pe a qelë kush derën atina që s'ka, as pe ban hisap, as hiq, po unë e kom vendos me rënu me nere, me ftyrë, me familjet tem, që është zoti rrith, sa të mbohen shta thmi, se këta, tuk se i ka folë zoti nuk i le pa, pa rrith, s'ka pas, e kanë si cili, ban vakim bon të mitë minimu në herë, në i kuj, shka ki me bo? Inshallah do zoti gjithkush e ka riskun e vet, unë e Po besoj s'ka që lo pak që të kërë, a? e, thirrjes tonë ju bashku keq shqiptarët edhe minimumi gjen bib, po e Që kjo? shenin çfarë kushte të vështira është tu jetu. Unë besoj që këtë shqiptarët mi Bib kanë me t'nimu, shqiptarët e kanë zemrën e madhe, unë besoj që edhe vllau jot ka me marrë këtë mesazh përmes këtij emisionit edhe ka me bo të paktën rahmet me ta lëshu që të shtëpi me ta renovuna. Po dhe e bas për shqiptar kam e mirë, se i kom pa, i kom pa unë i këshyri, të një këshisht që s'kam as televizor, as kur gjë s'kena, po më thirë ka njerë me pi çaje, e lëshon televizorin e i këshyri, qështu që ka shumë njerëz humanitar, që i japin sen, ku ke? Ku ke ku merrem? Që, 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 Ah, e, edhe, a, për shqiptar mo i myt, edhe e di që po, asa për vllau temin ja kur, po vllavit tem, pi stuj, pi tham, po të bëj selam, që vjen marrë, o, o vllavem, tash me bo më maru shpijën shqiptar, e ti, dy shpija këto, tri, edhe hiq kur gjo kur. Po nashta ka sa të plas morja këto, tang edhe mos nin, sen. Me të conë bas me imrana, vëllai po më dhimesh me këto tesha të reja, sen, ku Jo, henat, s'prish, po, s'ki bas, ku unë, në shkam rrina, me tri kom. Po më vjen, po më vjen shumë rënë edhe shumë keq. Ëm, jam prek shumë emocionalisht. Ë, Jashtë lomi, Pe- mas pe- shpijës po. që ty, e kom pre, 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 previzu, që që thujnë, jo, siç po e shohim me lastik, kushte mjaft e kom vështira. shtru pak biton. Ma ka thonë një këshi dy thasë që ment edhe një. Nikolic Zall, e Ndreqa, që ty poshtë, me, me këse, me, me, me drona, e kom një që lastik për mi, veç sa për mos më pasë, e u bat, jashtë, e njeri nuk lahet me ti shavish, tani qështu. Unë besoj që ka më bo më e mira. Uh, unë e kam pak një paket, sot nuk kam shumë gjana me vete, e kam një paket që kisha dash me të nimu pak. Çka u e Edhe me, me ushqim pak. edhe i kam qëto pak bac, veç deri sa Mo bre bac, se nështë ta kni lo vetën keq. Bac, veç i kam qëllun me vete. Veç sa me pas do kushte elementare, pak harë që do gjana, e tani besoj që i thirrës tonë kanë një bashku kështë një bander, me ma ngjitë se struj Po, po struj s'ka mrena, ba. Edhe me mujtë. Besoj që i sjellim pas edhe mjeshtit e rrymës edhe krejt. A unë gjë me dikon, se ku ki qike mirë, prit t'i marrë do korrekë një që të ikë. Prit. Hajde bac. Hajde unë jam shtë shtë karrika. A bre bac. E, shë kime bo, ba, shë kime bo, po, me rëndësi, shyqyr. Valla më ke prek shpirt thellë emocionalisht. E lloj bac e di se të kom pa, bo, se unë të kom pa ty e, e ki ti një farë emisioni, shtu ba mirë, shumë të mirë. Të kom pa, e kom pa që e ke pas musafir Medën e, e kishe pas musafir atë Kreshnikin e Deçanit. Ato po. e kishe e ndritën e kishe besaje. Ti kom pa, ti kom pa një bacani lum, lum ai që mund me ba mirë. Me, me Ndrit Jonuzajn, jemi po. mundu pak sa do pak me ju dalë në krah familjeve, po edhe me artista kemi nimu shumë. Ani bacani, ani. Unë besoj që edhe me një artist kemi me ardhë edhe te ti, mixha Habib, edhe kemi bo një thirrje. Ani vësej kom marak. Me cilin? Cilin kima qefti na e bujna? Po unë këti dua, mo. A ki muhabet? Po me kanë, në përgjithësi i një, tash edhe mos me njoftë të shkruj. Me Unikatilin nuk e njoh, pre, nështë ta veç i shkruj, na e. A pi shkruun, edhe po. thuj në të ma bo një kajk. A me të nimu mixha Habib a kangë? Po edhe me nimu o bat, po. E kom marakun ato, edhe thuj me ma bo një kajk, edhe në t'jenë, me, kom qef një herë, bile me po. Një herë, më konë. Baca i takon një zhandri tjetër, ti pak në moshë. Unikatilin. Po, bac, po qefi s'njeh moshë, dhe unë, tash marak e kam, ato. A i dëgjon këngë të Unikatilit e? Po, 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 Facebook e, Youtube. Po, a? E në mu ish mi thonë atina me orë këtu, kur të brejet shiriti i shpisë, se ti me siguri ma maron një shpi tash. Unë besoj që na punën tonë e bojmë unë ma të mirën, basën besoj që shqiptarët i bashkohen, Edhe besoj që edhe Unikatili ka me pa këtë emision edhe... Mas pro, mas pro me thujnë, pa bo një kojk, nuk pa kushton mu. A din fukarallak e qysh tani ardh deri te mi u maru shpia e krejt, që që ato kom qenë. Po bac bre, ma mirë Unikatili ka shumë fansat vetë me, me bo një thirrje për ty me të nimu. A një dhe, a e din qysh, unë s'un i përzina ati, nëse ajo artist, Se qysh mi thona me bo një kongë. Ja, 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 unë s'un i përzina ati, po një kongë mundet me boj. Veç mos të më shonë. Se me më shoh, sen si kum bo s'kom qef. A qef kam një kojk me ma bo, po në mujt, mos mujt shnoshë, po shë ki me bo tash. Qëto 200 euro faleminderit shumë, bo, se që me po, dhonë, njëra të rritë. A ki naj kërkesë tjetër për shumë? Po, pas thash një bander ma herët se struj s'kena. Po, a? Po, tani si me s'ken struj s'ke as uj. E kum pas me ra mjet lirë. Ma pru këtë ceve te i mrena, apo tani mu nalë zaheri shtinë në lomë shaku e di thmija të lëshu gjonë, ma nalën edhe aty. Po me so paj, Kadria i bishit e kish këthy ka boshqja vetë, me vadit boshqën e mla qështu. Shka ki me bo gjem, vëlla marshin e rë, shë rë, ajë që këm, t'ja bojmë, po thash, ja, ja, mo, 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 le, shyqyr që aj e ka bo punën qështu me nalë ujin, e uj, uj ose vopë me thonë, aj ka shku e ka nalë, thash, ndash, lej, shka ki me bo. Po dhe vështirësi dhe fëmija e vogël, dhe është fëmijën e vegjël i kia. A beson, mërzit nga qështu, edhe dal jashtë koj, veç mos më po fëmijën, shpisë s'kish marën. Po ta besoj, që janë fjetë, se s'kanë pasit, kishin shku, që kishin menu që pale shka u bo. Pe marrë me mena pe besoj, unë pe pisha kushte që pas, që të ndihma sot më kanë qëllu me vete, që të ndihma më kanë qëllu sot me vete, nuk pata shumë, edhe pak, po krejt gjana ushqimore bac ka pak. Mirë. Po. E kjo? Sheqer. Po, kryp. Vaj. Tana ka pak o bac. Na kena me të nimu prap bac, po sot këto më kanë qëllu me vete, veç pak. Jo, bon, bon, bon. Kjo to më la? Po, bac. Vish një. Po, dhe po. Orez. E... Se baca... A? Kjo makarona? Po. Që dhe se unë di velës ti ho... A? Ushqim më bac, pse? Të faleminderit shumë, o bac. Shumë faleminderit. S'keni pas nevojë mu harxhu, ku keni harxhu shumë. Pitona që shitën kanë jo më pas një pronë. Ani, ani. Po, bre bac, po tana ka pak, na ta ja, kena po, me të nimu Ja, po, faleminderit shumë. A po doken pak asë? Ja, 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 bere qotë, vërë si kom pas, asë që të, o, bac. Qëra bac? Unë edhe familja jem, nuk e mojna në men, o, bac, nuk e mojna në men, kur kena hongër bukë, që du që me një barkin me bukë. Më dok që s'po të pëlqejnë, në një Ja, ja, po, ja, faleminderit, ja, faleminderit shumë. A di na jena munun ato tonë, bac, sa do pak, bile thash. Ja, ja, ani, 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 e mira, ju gjithë, faleminderit shumë. E ku kështu thonë, bukë nuk e mojna men, o bac, kur jena një. Po unë e vesh mirë. E, se moj Po, me në bac, magja jem kur u qelë me gatu, s'ka mill aty. Boll që ani pas një prush të tash, e qeli magjën, e bëj bardh. Aty në për mill që edhe e shkym ku ka. Ku me ditë në paket? Po, pas u shkym se shumë. Po. Tani, së në ka paketa, së në ka bajtë, së në ka përballu, e më në bas, më në bas, shto, valla dy unë, jo, më në bas, më në bas. Tani, E mixhë, a mundesh me na tregu cilat janë kërkesat tua konkrete, unë e pash që ti ki shumë nevojë, po... Po bac, unë tash m'ja nis me të kallzu, kam shumë kërkesa, po në me lazëm se me bësh nuk ma keni, faleminderit që ma pas një pru këtë harsh, o, o, këtë tre mujmë qënë, që shë, po kë këni harxhu shumë, jo më. Besoj për një periudhë kohore, po, e, sa do pak kaq? Qëre bac? Për një shpi jam mas lazmi, se me bo me orë dimni edhe si vjetë, Na mos vetë s'kem ku flejmë, një shpi. Një, dy, me mujtë të bac, më pagu rrymën se që 6 vjetë s'e kam pagu. Me mujtë bac harq, pi një vjetë dhe në tri vjetë që ma hekni, atë ma hekni gole mos me shku në monë shiture mirë kështë po, ndash lem një pare, Ndash shkoni pagu në ja, ushqimin e marr përsipër unë vetë. Një me? Po, valla, ja, unë ushqimin kam ta hek. E këto shpinë, e këto besoj që kam një bo, kanë me të ndalë, krejt me të ndimu, tjera, që po atë? Që të sen, e, tërnetin, tash krejt me tërnet e bas pas, po di lajme, shka po bon rakia, shka po mu ishim ma pagu, bile mas pakti për dy vjetë, a din, Edhe qëre pas, jenë konë 2-3 herë, ma kanë lidhë që aty. Se ma pagujke, e kam një hollën, e u di. E djemë të sojna, mi dhonë shumë porët, bas, ma pagujshin për të ka 3 muj qështu. Amo, ma gjetë një firmë dëpë të batë. E ata herë ma lësheshin, e s'ma lësheshin, edhe ja u këpu ta ketë, ja u gjujta kobla në cakak, thash, kapni, për qështu kur formë së kur shaj për zuna. Me, me mu ishin ma gjithë naj firmë të fort që kam internet 24 orë dhe që i fort, se hi në Youtube unë shumë, po, kam qef me këshyre se një, qështu, një shpi bat, edhe në muj që jo bat. E te, a ki naj penzion, a punon diçka? A s'po mundesh me punu? Një pleqni, se pas të 120 euro, shka me bo edhe një ploka, i morëm 240, po, shka me bo pampersa, s'po na dolin. Djalin e madh, kallzova që e kam smu, edhe që atë qikin e vogël, një me ish nësh një, Po, na edhe ndihmojna, edhe kur të ka nevojë, na unë besoj prapë po tham shqiptarët janë bashku shumë misionit tonë dhe kanë dalë, kanë dalë, vërtet i kanë ndihmu njerëzit. Po, patjetër. Unë do të bisedoj, edhe këto ta marr përsipër, unë djalin me ta shëru. Ani, faleminderit shumë, faleminderit shumë, Bas. O, Zoti, be kur mos i hu. Amin, inshallah, krejtve, bacone, Zoti, o lorë, për që të t'i shtoftë mirë ato, Bac. Në familje, e në ty, e, e veç të mira, të mira paç. Ha. Amin, inshallah, baci, inshallah, unë shpresoj që unë kam ardhë prapë me të vizitu, edhe besoj që kur të vi herën tjetër kam ardhë me lajme të mira, unë besoj që ka mu bo më e mira për ty dhe për familjen tone, të paktën, të paktën një, një vend banim ma të përshtatshëm, ma të sigurt. Bëhet mirë, bre bac, vallaj, po, bëhet krejt. Po, po, për që, për që jam fukarallak, vallaj, se shë keme bo, po, po koj, o, bat, jam të koj, jam të koj, qysh merdh, plishnia kështu. Kuj be keq s'i kum bo, kuj be kuj, kurgjo keq s'i kum bo, veç mirë, ta të fukarallak temin, po pse m'bje plishnia qështu, se di, edhe kishe e mora nonën me mojtë unë, për që ta, se thysha e di bëj se vopë me nonë, e më qelën dyrë, po ja, si shkone, e hongra unë ngule. Nuk i dihet, bac. Vallaj bëhet mirë. Ja, ja, ja. Riskun kush ku e ka? E di, e di, po katuni që shihet kallauz nuk do, o, bac, për shë se... Unë e mora nonën, kështë me këqyre me asë, e gjallë jam po më rre. S'po dije që sillet këtë dja, di se thëshin për para që është t'ja bëjsh ta bëjnë, ama unë nonën si rri gotë, ta gjallë jam po më rre. Po, shaki me bo, shaki me bo. A shkojnë a hina mrena? Ja, unë e po eci, bac. E inshallah, shpresoj që kur të vi herën tjetër kam me t'ardh me lajme të mira. Valla, be Po të premtoj që seriozisht kam i marrë kërkesat e tua, edhe unë e besoj që misioni ton ke shqiptarët i bashkohen. Po, valla. Ani, ani veç nga. Inshallah keni shnet e Nars, hajde, me punëtor, me bagera, me sa më mani shpinë. Ja, ja, ma mos hajde bat. Mos më në. Se po më dhimë shere, shka gjoj dikun kua ma, se. Se Jo, po qështu bac, veç unë- me ardhë, a din e me bo llaf, me nejtë e me kallzu, që janë një mujnë e sen, a mund të këmës hajde. Ja hajde, a di pse po të thëmë, ma bon halal, ma bon halal, se që nështë e për një me e vindes, a mo jenë konë shumë të kallzu, as djetë kallzu edhe ma herët. Veç jenë si lanë që na parabërë, sa për do unë pi marrë vesh. Pi bëjshin dhe emisione në YouTube, me marrë klikime. Bem thë i kënjuni koj, koj, mos më dërshin let. Koj thë kështë sa ma shumë, koj pirao, se tani njerëz, njerëz një mujnë ma shumë. Aj, kur mos ke, shka më t'ja po, për 24 orë, 320.000 view se i kish marrë. Ato ketë pare e në basë, unë i di këtë sen. Çfarë më, çfarë më, kur, njëni m'ka mashtru më tha hin live në TikTok. Bac ka të rifarasur nuk e di, po unë besoj që ka, kena me bo ma të mirën, deri tash kena jep lajme të mira, unë besoj që edhe për ty kena me për Inshallah. Po më ardhë me lajme të mira. Inshallah. Faleminderit shumë. Faleminderit. Nisë, po, cajt, ma si sporrin, po ta jap izën. Hajde, po të përcjellë të eqi. Ku, ku nu, një shirë zëjtën. Hajde. E, bre bas, bre bas. E bas me të vetë shka një me se ma herët. Po. Sa thoj i bon që ky Mercedes? 1200.000 euro dikun. Sa, për 1200... Po i sakt se di vallaj bas, po dikun që aty. Tash vllau jot besoj që e din ma mirë. S'pin jafshe mirë ti, kjerët. Ja që kë, që kë 230.000, 35.000 stale me livrite në tabela. Po, a? Veç nuk pasi mashtru mua që, a din, më kanë ngule është tërsanë. Nuk e di, vëllai, bas po më vjen keq, vëlla me ta lënë gjithë këtë kerr, ti me jetu në këtë këto kushte, po. E, po çka kemi bë? Inshallah, inshallah do Zoti bëhet. Ai mall ka, po zemër s'ka. Zemër s'ka. Mi po parë në dorë edhe me 200.000 kisha dhënë. Inshallah, bas bëhet. Ja, inshallah, inshallah, edhe del në mështëri, ha? Inshallah bëhet më e mira. Po, po, bas, po, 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 veç mu kanë shnësht, mos i kisha pas smut. Ko e nunën pa buk, pa buk shëneta, më valla, ha, që kjo, po shaki me bo, ti, o, shaki me bo, shaki me bo. Hajde, bac, pra. Faleminderit shumë, o, bac. Qështu, bac, kur vish herën tjetër, a mundën të takëm, mi bje bagerat, materialin, krejt, me të maqelin, venin, edhe, mos, Met, bac. Mos po e një shumë në parabëll. Bac, po kthena qëtu. Hes po dalë, mani, jo, jo, shka me dalë, si qëtu, si qëtu. Hajde, bac, për të mirë, po, shumë faleminderit shumë. Shumë faleminderit ta shkroftë Zoti sevap çdo kom që e ke lujt me ardh tek në apartament. Inshallah. Selam ju bën aty në keq shokëve, aty në emisionet, aty në shoqatë, çka keni. Zoti kur më sikur do bas për shka me thonë. Faleminderit. Amin inshallah, bas krejtve e besoj që ka mu bë mirë. Të lajmërona. Po, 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 njëri gjallë, çka s'pret, mirë e keqe. E. A në kam i ardha? Po, dhe që atje pak ma ne i shkojtë. A, nëse udha keqe këni për këtë. Dhe se më presin stafi. A, hajt, bost. Hajt, bost, hajt, në foka jam, faleminderit shumë, e, a, Martini, ka më kollë. Floka, ka më do, se më theke, më theke, qysh be theke, s'ki e zoti me maru një vikendis, për shki shku, ka por nënë, për zarena që e hinë midis betonit, në bunes, e s'po vjen me maru këtu për i përverës. Që më dulë shpije, edhe qyre, Ku fshat gjallë keni me po, kur të vinë me bagera. Këta menojnë si shpia, shpi marojnë. Kejtve, një kat, dy soba bëllës, ja, ja, katër kat. Tre gjemi kanë një kat unë, kësmet kom e zgjidh, edhe gjem katëm kat. Qika, se di, mu isha me nxjerr në sen mirë, s'muj të shnësh. Ha, që këtë i kallzoj gruës knoqët. Që pa shoh zotë kam. Po më shoh zotë armë. O, baca, vlodha jo? Ja, ja, ti bac? A je mirë, baca? Mirë, mirë, faleminderit. A je Arbnor aty? Po, po, po. Po, pasha zotin, të njofta, si të pava, që sa të kam pa në televizor. A po? Të kam po, po, a, bravo të koftë, që baca dora dhe një herë. Halal jo boftë zoti, shumë mirë, nga shka po të tham. Jo këshyre, se unë jetoj në diasporë, jam gurbetxhi. Pasha zotin, kur po të shoh, t'jo një mu, popullit shqiptar, e fukarove, e jetima. Po, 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 me, me botë tunën. Bravo! Kush munohet për mirë, Zoti ja qoftë jetën marë e mirë e me të të mirat. Të kam pa se je sojnike, je punëtore, të kam pa çdo njoni të shkon te dera të asi. Po, shyqyr Zotit apet se ka gjinë sikur ti, ngoshka po të tham, se unë jam gurbexhi, jam, e, ja u di hallin këtu. Për një me, nese ka tonë jo nuk ka fort fukara, çka, çka dole ti kënina? Jo, unë dola një familje shumë gjendje të vështirë këtu. Në ka tonë tonë, Po, për me për Zotin. Shumë fëmijë, o shumë më ka prek. Bac, vallajn. Pa sha Zotin s'kam një pra në gjama, si. Jo, po, A mujtë me njoft, a... Po, një Mixhabibi thëshin. A kete Mixhabiba? Po, po. A vlla e kam, po, ai ka punë të mirë Baca Bib, ngom. Jo, mëre, ja se jo, ke shku ai aty, ke shku se në koftë se ke shku ti te Baca Bib, ai s'e ka lon, pa jo një mund diçka, bile, bile 5.000 euro ja u ka dhonë, ma merr menja, te Baca Bibi jeme, apo thu? Mixhabibi thëshin, na, unë e ndihmova me pak pare dhe pak harq sa pata, e jo, ish në kushte shumë vështira, kish shumë fëmijë, kish fëmijë të vegjël, a di që shumë ka prek. Bile mi që takova bac, nështë ta mbledhëm edhe këtë katuni e minimu. Jo, jo, veç pak ka dole. Ti Arbnora, po. Po. E gëzofsh emrin. Qërë se unë të kam po të ju një më në shumë. Ti nështë ke ngatru në e kanë, është, a keni kapush bardh? Po, Ti po. isha pak të vjetra të asë. Po, po, Mixhabibi pi thëshin. Dera po, ashtu që? Po, po, që që to, a di çfarë kushteve që e, as shtëpia, as nuk ish dera, as dritara, as ishin kur, kur qysh se ishin. U, e pas harrajt. Vallaj, shumë E vështirë. ti i nimove në i atina? Po, po. Se shka thoj kja, shka thoj ke kam ku- kushtet kesh baca Bibi, që nuk, nuk Po, o të marrë rrogë diçka. I kish fëmijët e vegjël, i kish gruan smut, Baca, jo, jo, ka dalë, veç pak. Arbnor, Krejt ishin Baca shumë Bibi, rëndë. jo, jo, Baca Bibi jem nuk i ka fëmijët e vëgjël. Baca Bib e ka djalin e madh e ka 45 vjeç. Jo, Ma të 13 vogël e vjet ka tha e kam djalin, ma të madh. Kush 13? Jo pasha si dritë dillit, pas arrejt, Po, thua. se diçka, a? Ngoti shit bacën tan. Jo, bre, inshallah. Pasha Zot e ka djalin, katër djem i ka, që kaq drosën e gjyksit e kanë. Fëmin më të voglin e ka 30, 32 vjeç o bacë. Mos të ka mashtru në sen ose ki himen e shtëpit hujen. O bac që kjo shtëpia qëto. Po, Po, edhe ishe naj vllaj vet bile s'pini majke. vllavi vet jam unë. Ai s'ka Ti tjetër vllaj vlla. vet, a? Qysh ma se nimoj, të ka thonë se se nimon vllavi vet? Jo, vallaj, nëse një kerr të mirë e pate, një dy tre shtëpia të vllaut, tha, po ai po jetejke që atje si sikur një, një shtëpi me me qerpeqesh. U, të pasa shu të shtalla love këtë në herë. O, 3 milion franga mi ka hongër të këtë ishte ashti. Pasha, Ja, bre, këtë rrez. Apo vje shkojmë bashkë. Jo, po A, shkojmë a të prish bashkë. punë me shku bashkë? Jo, jo, çfarë? Hajde shkojmë bashkë dhe veç Unë këqyre tash ti. kam qef mi ditë që Ja, shtash foli unë me ta. Jo, me të mashtru se la unë. Hajde me mu. Vallaj, ç'to më tha? Ja bëtë pasa mashtru, të pasa mashtru, se shtash na shkojmë folim bashkë. Hiq mos ki derti. Ja, s'po më i me besua. O pasha zotën, o nuk ka njeri ma të poshtër në dunja, s'ka. Që, hajde ti mos ki dert. Unë këtë, o këtë unë kam ata zbulu, po ngom. Prit ti shtoj herë, që që isha që ku ka të kjerre. Prit ti shtoj herë, edhe hin ti mas një dy minuta, e që shka, shka ki me një të fol. Rrit ti shtu. O, Cabib! Ma Cabib! A vlodha jo? A, ku je bos, he birë? A vlodha më? Shka bone, shka Si ti? A vlodha më? Apo lodhës? Ka pak. Që pa karcel? Mirë, ba. Hajde, hajde unë. Ja, po, po, që- jo, po, që që shto vish 2 minuta me ase. Se të tjera? A? Se s'pojnë pula të vëë. Jo, po, se s'ka dhe. Hajde, hajde. A ke kosha, ke kosha? Ha? A ke kosha, ke kosha? A po ty be, po ke, një me. A? Ke, ke një farë qike. A, Po, kush ka jo shik? një Arnura, Ademi. E kish një emision, Po? një emision tha e kam, minimum shqiptarëve. Po? A i nimove në sen? A? A i nimove të në sen? Ona, ju, Se ti je i bo mirë ti. ja, ja, vallaj, që mu isha mi nxjerr do pare për xhepin, mi a dhon një. A? A më ngëm, Ha. le që si dhash. Po t'ja kom lujt lujën, Martin. Pse shka i tho? Këtë i ratë fikt, a? Pse shka i tho? Janë isa të kajqin, të për mdemu që shem artist. Kaj, piravo, si kam punë të mirë, kushtet të A, jo ankojshe ti. Ha. Ha. Edhe e nxjera një shtëpi në 4 kat. Që që këtë gjyks? Qysh? 4 kat një. Po ta, po ta mërojnë shpinë ata? Ne, sa soj si thash, se thash po ftu fëtik. Ve që thash, jam lazëm për një shtëpi, po e kom njët kur të vinë këtu. Se ti bjerë magerat. Po unë e kam arkitektin tem, tash shkrit. Bo ma planin, Po? Kret sa që është tek, du me bon katën e parë për vetit, për plakën, se si di që është sillet, për tre gjemnal, të bona mena edhe për qika, po thash qikat s'kan be, te burri vet. Jo, më Ku shkoj? E, këtë kërë, ku e more këtë kërë, ku e bleve? A ke ble më të atash? Këta kom marrë me kompenzim. O, Po. do më thonë kjerë jut është, apo? Edhe ash, e a? Kjerë jut, a? Jam, jam, jo. O? Ja, jam, jo. A, mirë. Bile, bile, e qika tha 200.000 s'bën ma shumë. Po. Ale, mos e po ta maraj ke shpit, s'ka dert, më rëndësi e pas e Na rrejti. po ka jam, na E pas po e ka rrejti. jam pash. Që kjo ke? Hajde ba, ha, ai pru, me një herë, a, shqiptar, a, shqiptar. A, e kum ditë, o ba, zemra ma ka një, po të kallzoj drejt, vetë me veti, thësha, a, thu, a vi me një herë, si ke dal jashtë, ju ke kallzu me një herë, po thu që u kry ke puna, Veç pak, ku jam ose bërë bi tash, bagi, veç mos mi pak. ka pru bagira. Po, po, Jo, jo, bas, bas, hajde këtu, hajde këtu, hajde pak se kom pak punë me ty. Po, sabi. Arbnora, ke që ky? E, u bre Po, bas, që faleminderit. Që ky ke, a? Po, që kjo, Po, valla, që kja tu unë e ke? qysh bre, Edhe najti, e bas. qysh bre mi xhabib, hajde unë gju. qysh bre mi xhabib me na bo këto, he. Qysh bre me na thonë, qyre tana këto kushte, kerrin, çfarë kerri e kishe, tana këto sene, që më kallzoj Martini vllajët, sa të ka nimu e sa të ka Se kam majte. Këto vlo, kë nuk ka mirë, kë dena për katun hesë, që të hajt, hajt, Ja, ja. kë në sposobanu. Ja, zëtë, vllatë në Hajt, hajt, ose kë Qysh s'din, bre nuk miq, din, nuk qysh din. bre miq, me na, me na bo këto, e na me bo thirrje shqiptarëve, e din që ata e dajnë bukën e gojës. Bas ka dalë mësëm ngushto, mësëm rënë në bërtane, Qysh bre miq, me na bo të shikon këto, mo, nune? këtë kësha kallzu, prit. Hajt O, bocit, miq. hajt bocit, Ku më hajt. shku? Jo, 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 Ja, s'po ja, jeti, ja, jeti. Veç pak, Jo, jo, mos jo, më prek, jo, pas jo, sabi. se kam punë me ty. Marr, a? Qysh uj? Mësëm korrit në bërtane. Jo, mos më korrit, pas sabi. Marr rajt s'dohet. Pas Qysh sabi. bre? Kam bërë një Pa, disa njeri ka nevojë për një me. E shka shka lypi saksisht, shka thojke ka lazëm. Shpi krejt, shpi tha harq, Ti- ë, bander, Për rrugë. harq? Po, tha e kam djalin e smu 13 vjet. E Ose mora bi- për si, për thash Ka po dol, foli veç me, pak me ja. spitale. Ja, ja, për për cilat spitale? Tha shon pe marr shërime, Ja, tha së shon e foli. dasht, së dasht mi ti spitalit, ku ka gutë. Pas sabi. Ha, mos të mos fal. Qysh mos fal? Mos më le pa shtëpi, Martin. Edhe tha që ku jetojnë në shtëpi atje, e që ky kerri yti, e që tu shtëpi atë juvet. Ka dalë herë, veç pak. 3 milion franga tek ti tash ti ka hongër pi meje. Nuk ka sen as to me zogit nuk i mungon shtina ashtu. Ky e ka shtëpinë, e ka në Prizren ka banes penthouse ka. A e ki baca E kam të park hill. A? A e pase do më thonë? E ki lyp shtëpi pi këtu në? Qysh bre miq. Baca Bib. Po, nuk shku. po. A? Jo bre, Ku ke a do di më çam tha mu? Ha. Tha i kam tha 9 fëmijë, ma të madhin e kam 13 vjet, e kam smut, tjetrin e kam 3 muaj. Ç'tu i thash? A ban veç një takik, mos rrën kom se i kam dhimesh. Kush? Kujna i ki dalë për pare i kam dhimë, rrën veç pak. Tash i bje karrika, edhe bojna muhabet e këshyrëm keq sana qysh. Hajde, tash, kime bo. Bre bas, kem the. Ja, ja tash dojmë ujë. Unë Ja e baca Bib. mërzita, fort të mërzita Ja për ujë. ty. Se Unë më des. Ha? Hen çat. Qysh thot tha i ka 9 fëmijë të vogël, a? Po, 13 vjet e kam atë madhin, tha e kam smut. Unë e mora përsi për spitalin. Tash unë e po flas me Po, spitalin. më kallzove. Ngëm tash ti. Ky fëmijë të vogël, jo ky bat djalin më të madhin e mo, e ka 45 vjet. Fëmijën bat vogël e ka 32 vjet ky. Kreti ka çdo një vjet i ka fëmijët ka një ka një. A është ashtu baca Bib? Ha? Po, po. Ja po po tash po fol tash ti, mos më blloko, Veç 3 muaj. mos më blloko, se i ki thirr televizioni me na marr fytyrën. Ka një mot muaj ndërmjet i kam. E, ky veç ka 3 muaj ka nejt gruaja vet shprazt. Po. Për çdo natë veç llomën e shtëpisë, e shkym edhe nesër në sabah djali kuf me ymër. Katër katër djem i ka ka që ka drasën e gjyksit kur asnjë punë me dorë s'prekin. Gjëra me fëmijë, ata Zoti ka fal. Zoti ka fol? Zoti ka fol, po do do të migra bë, do të më shumë me punu. Shka tha që të rëgja ka nevojë? Më tha një bander, tha se s'kam rrym. Kush s'ka As rrym? rrym. Po na ul shpesh. Po ti e ki rrymën në tokë, më pas e E kam shitur në rrymën në tokë, e ki ti këtë në shtëpi. S'ka të krejt. Po ti s'ki Ha? nevojë. Po shka Jo këqyre këta, mos më qëm. Jo, s'fitoj ku zhon, vish mi rrajt shqiptarët zban, këqyre në sy qëta, edhe thuj të kam rrajt. Se me ta rros shpulla pet, Edhe mos... më tha kam nevojë tha për shtëpi. Tha që ku jetoj në shtëpi me qerpiç. O, ajo është shtalla lopëve. Zoj ti shel ta, Mos lopë. se unë u bo marak në zoj i ka ble okupatorët. Sa zoj i ti shel? Ja kallzoj baca Bib, kallzoj në sy. Kallzoj baca Bib. Dy okupatora i kam pas Ka 5000 euro. 3000 3000 zoj, 3000 vojë në to. Që? Pse nuk qesha si e kanë nisë me zale, po bojnë cipë, si po të singrojnë. E, që aty, as në qenef nuk e përdor ky shatan. Ky edhe kalon pa kusit, i tham kusit e ka i herë ja kam pru kosën e borit, nuk Po kem i kurrë thash një. edhe unë thash pse se kosica, po. Ja, ja, nuk e prek. Ja punën si e Një do. herë se s'ke rrit, të një roshime. Po. Ti pse si tha me e shit në punë? A mundesh me e gjet ndaj punë këtina? Po tha s'moj, tha me marrë Ja, një s'me këngë. kjo noza unë. A mundesh me i gjet punë roje? Hajde vetë ose diçka, a? Po unë ta gjej punën Shka? roje, po ti s'pas ke nevojë. Ku, Edhe më tha, tha, Trevore? edhe internetin ma Po ka lak lyp. me punu, Ha? Pse? Ta gjon ta gjon vendin e punës. me ruj shpia të hokë. Po, i- Në fabrikë me rujt. Ma, që i hek ma. Me rujt në market. Ju, po pas. 400 euro rrogën. Kështu? A mund ja siguron 400 euro në rrogë? Po, Ha? po, po. Po unë A punon, Basa Bib? Unë e çoj në market me punu. A punon për 400 euro? Unë i kum kallzu edhe ma herë, kësaj s'kum punu kurrë. O? Edhe s'punoj tash, mos moj e bas në Prishtinë. Po, po sabi vishte dhe matematikën, ti mi marr 400, djali madh 400, djali dytë 400, i tretë 400. Mos hin n'gjëna me fëmijë Martin. Ket ket fëmijë mos me përzi. Baca Bib. Stojnë ata. Mundesh mi shu 5 rroga të shtëpia Baca Bib. Janë 2-3 mijë euro në mujt mundesh mi siguru. Shë ky kerr. I kujna është Baca Bib? I joti. A? I joti. Jo, marr pasha zotën. Hallakat, ku i ki çelësat? Mos e pas çelësat, qëto i poshtër jam. Me sprek. Baca Bib iPhone-in 16 që ki. Ka, kallzoj. E ki iPhone-in 6, kur ka dalë ma i re mo, 1 terabajt. Qyre në sy, kallzoj. A po monë shumë. A ja, po monë po kallzoj njerit, se kjo... As internet të s'kom. Kur s'ka internet? Pasha Paguma tha harqin për 3 vjetë, i thash unë po ta marr përsipër. Çdo muaj me fibër optike, internetin e ka me fibër optike. Baca Bib, fiber link. Baca Bibi jeme e ka, nuk i nalet kurrë n'jetë, nuk i nalet. Ky gjithë natën e gatë rrin në TikTok. Ja, për shtaj kallzova. A? A ta shi hi live. Në TikTok hin, ku gjo, vish Luana ky, Alex Virsja gjun ka 5.000 dolar në natë, që ky. Mos kallzo që kom gjek shton në shesh, një qësi. Ha po, Qysh? një qësi G klase, e ka djeg në shesh, ka thonë ku ka lujt me, me një shitnis, ka lujt Po, në TikTok, po ka bo meq, ka thonë koftë se hupi ka me e koll një qësi Mercedesi, e kur ka hup, u shua e ka koll një qësi Mercedesi, në G klas, 235.000 euro i ka kushtu. Nesrit në sabah e ka pru tjetër e ka parku në borë, pash... Pare si këmu. A? A, ja. E qysh bre mi çdo Vesh më akalle më thonë bib tjere. nonë që joj ti qika jeme. Me më thonë nanë që je që qaq, për së Po bre, ani ti që je për veti, po ti nuk je nevojshëm. A tho Na harë s'ka jemi- lyp? Po, A na tho- jemi emision humanitar. S'ke të marrë. A? Që? Ha që bere? Për harxh, kush ka nevojë për harxh? Po ky vish mish marhan. Po këti me bë mja pru bukën, as bukën e theknë s'ta han ky. Vallaj e posh diçka që si pëlqej E ha, fort që merë. Kush merre? Që është për të më? Që Jo, ma Martin, shaka pronë. Ka pronë? Ha, tomel, boll mirë. Tomel, që të pasa pru, shika voj me të nimu me të ngjit dorën. A, një shi. A, a je lazëm për ta? Ju. A? A je lazëm për ariz? Një sh- një kësi, ha? Ba, ta ha që si në shpitonë. Po unë atë dhash edhe pare, tani kthemi edhe pare. Aha, Tani, që ani si... se- Shka? unë marr. Shka po daj? Bere, bere këtë. Bere. 20 euro që mi dha? Ja, ja, 200, 200 ti dhash. Kthemi Sa? pare, 200. po Ti kall ke re unë me ti pare. Unë me 200 bukën e gojës për ty, paret mi kthen. 200 euro ja kom dhënë. O, ti opi 400, o, ba. Ami. 200 Qysh ti marr, tani. pse marr mja dhon 200 euro? Po i thash se s'pa tash shumë harsh me veti, thash t'ja... Që Qysh? bas? A mi dha 200? E tana këto pare i kiti, a? A? O, më bas, unë të më lej me pare, o, bas, o. E çfarë E ki gjetë njerin ti. Baca Bib, Baca, edhe ha, mu që veç të pare pak. mi mora? Veç pak, jo tash masi, a mujtë me fol, din pun. Ja shpikal të ke qyre pas, e në shta dolar. E një evre. Qyre pas. E u halal të Pret. kurti. E veç Opa. marrë ti me mu, me shku me një mu dikën, Unë të më lej me pare. Qyre pas, këtë ka 20 euro këtu i kom bon, veç për qef. Mi hargju, shesh një. Muzikë si e gjun. Që? Sa të komendon muzikë, ja gjun për vashja. Take, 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 take. Ha? Ja, bravo të kuftë. Qe pas. Ja, Po, e s'po halo. t'je marrë. E çfarë, çfarë? Allah hile, atje. Qe pas. Qe ku ta kom 200 e pare. Po ti pas këma shumë se namër, na, unë- na si kema këtu. 60.000 euro baca Bibi kina për xhepa. E s'po kiti me, e me thirë Ku, të shtëpia. plas bacit. Qe? Çfarë E kiti shtu? Çfarë shtëpie Kur lype si me ke të maru? po, a? Çfarë shtëpie lype me të maru? Çfarë shtëpie? Jo si thash kur gjos, më çto më sëmraj. Si se përmena kur gjo. E bona mend thash kur të vin, kur të vin, mi u kallzu çfarë po Me më. të maru dy dhoma, po? Ja. Ja. Çfarë është? S'isha prenu kur. Çfarë shtëpie ke 4K. Shtëpinë 4K. Që kqyre? Qysh mëre ti, na katër kat, na menzi me, me ta shti kryt nër kolëm dikon? Po shumë brej pa ftyrë, ko ke bre, bac, A, më fal që i po je ma i vjetër se une. Kam fytyra, s'kam. Marrët po kohë bre bac, Ja, zotën marrë mirë, bre kohë me na bo këto e. Unë të i lyp njerëzit nevojë për një mem, dole ti, unë të të kajt hall me ty. Me orë, me orë, shke kam, këtu, me ma pru, një gjys, çka Po. o kjo? Kryp. Bac, Gjys paketë kryp. Mos e përbuz se ushqim Ushqim është. të përbuzës po të kallzoj. Përbuz. Veç diçka. Mos ma Aha, përbuz bas, që si ushqimin. Po, të e ha. Jo, se ha. Unë Na i hojmë shpesh se. Unë i ha vetë Pasha që të Zotin. Edhe makarona. E Që si makarona? makarona a hanti. Po. Unë e direla i ha. E, edhe, do. po, e, bac. Jo, jo, ti pas kushtë ti, ti ma mirë Se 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 unë. marrë një komplet, bile, mi të qadin që Po të pru. baca ti lash paret me ble harqin. 200 euro? Na meti. Ej, ba, 200 euro, di shka bëjnë? 200 euro në kohë, shokëve ju paguj. Qa që për mua 200 euro? Po pas ti më the kom nevojë, se unë nuk e dita që që kiti kushtet. Por kë thash kam nevojë se thash Po hajtë të falë, pehani. Zotit që të takova Martin, e trujt Zotit, e trujt shpërblev Zotit që na nimove. Shyqyr që takova vllon tën e morra vesh, vërtet. E pas ke bo nomë, na, a, që pas ke taku këto. Mos bërtit, kërkoj folje, Kërkoj folje se shqiptarët shohin. A ki inçizu këtë çka ka bo? Krejt e kom inçizu. A ki të inçizu me? Po, e mirë ta ka bo. Krejt kom e ta E mirë ta ka bo. E mirë ta ka bo. Kam i qitë rrenat qështu që qa bën. Që është ka po të bo. Ja tash s'ka hiç. Se edhe edhe më ma përbuz ushqimin, që qa po të them? Bo në shka Edhe mundin ma ardh deri këtu. Mos kom thonë unë. Vetë kjo. I ki shi gjire me thirr në telefon. Që është ka po të them? Bone, më qite, mu, na për YouTube, na për Facebook. E më shkoj ftyra, më bona, viral një për si sem. Ta raportoj kanalin YouTube. Shka bën? Vëlla, a, a krejt topi din? Krejt i din, kom kanal temin. A po, a? Edhe TikTok kom hi live çdo natë. Tek ti ishte më ko kanalin të fill. Ah, TikTok, dy kam. Një kam në shtëpi, një kam në ora. Po ti më the as internet s'kam. Kam qenë kanalin më hi në ora. Ah! E interneti ku po merr tash? A pas ke internet, i pas ke tanë atë, a? Më po gabon, po më qet, në internet, me qit, edhe kom me të bo horë, Ka pe shije, munin tem. A je shku me ti, a je martu? Jo, s'jam e martu. Që po të them, masi hinë në gjyna me mua erdhe që të në bërë. Kur kismet më s'do? Që që budallën? Zoti e din aty. Ha? Ta lëmë. Ta je, ta je budall? Edhe me me më këmë zonë, hitë më s'kerë. Kur kismet edhe nga, edhe në martu vdek burri. Qatna. Të thotë goja. Budall, budall, po ti, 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 ti je lopë, mërë, po ti, ti je rrogaç, mërë. A peshe, a peshe qyfti tina vjen, mm. i flish edhe ata, i merr në qafë edhe ata që s'kan. A të burrin? Jo, s'po ta lëshojmë burrin, po kena me qitë në internet. Mos gabo pa qitë. Ja, ja, hicim, hicim na, hic më staj. Cëllën sa kicit e? Eci unë edhe sene të i marrë unë. Bema mufta. Ku, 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 ku. Jo, ika, ika e unë. Ika. Marë flishan. Marë flishan. Ngoshka po të thamë. Goshka po. Mujtëm ma bosto. Ja, mujtëm ma ta bo. A u knoqe, a të rrafshu borki me po, mos me po vllavin 4 kat shpijën. A, që shë e bëjsha të isha banesa që s'po rrihet, verës isha vi këtu, si vikendici, si vilë hesapi, pjeki mish në bërë. Me qu, Edhe i kallëzojsha mëre i thisha, borki jem, nuk e di shka unë një bukë se të hungër mish. I kallëzojsha, ku s'e kam rajt. Edhe i kallëzojsha në mujsh me gjetë në mogje, në mogje mill, se s'blena në furrë. Po jo shkoni bleni në restorane, më jo as e ha dis nuk e hani në shtëpi. Kallëzojsha mëre, të shkoni boja ka, ka më. E diktova që shkoni lekë për emocione, kajke, edhe unë ju kajsha pak, a mujtë më bo qështu. Mirë, ta kam bona. Kur bëri domos? Më ki më ki mashtru. Kur bëri domos, nuk po shkoj. Ngo shka po të tham. Por pis vis ndeshje po. E çfarë po unë kam të shet këto. Ka Me kesh. Kjerë. Janë të Sa? mlut, janë të mlut. Ja me banesë, ja me, ja me pare. Po banesë Sa kam, po? a? Sa të ban ky? Kjo? Me të dhënë 100 mijë, ma jep mu. 150 mijë. Ha? 150. Ja, ja, se ban 150, ja. Ja, çfarë? Kjo 2022 është kjo, 2022 është kjo, ja. He, A të vjen marrë tash me të pa hallkën televizor? A? A të vjen marrë? Ju thëmë montazh ma kanë bo kej. Qa s'po bojnë tash ditë sodi, ka dolë të Pufllishan. Pufllishan. E, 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 nuk mujta me përfitu. O, mër bas, mër bas. Lakmia e ke patën edhe shejtoni për qëtin. Hajt, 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 se mirë është harami, kur s'u konë halal o bat. Kur, kur, heq, kur. Kështu me njerëz bën diçka, jo, kështu po kështu me përfitu edhe unë. Po se hangër e naf. Ku qëlloj ai majmun, bre? Bre, u mënua, bëllë shpejt e shpejt tinza me përzon pja bërë, dhe bësha men kult vinë me qelë majës, ko shka përzijet, po që e ka qëllun to. Po apet ma mirë që ka qëllun. Vallaj ma mirë se më kish bo vaki në i sen. Mo, mo kish myt në i shpia, në i fëmija, mo kish kollë shpia, qëre basha pjo thamë, pjo bëj thirrje ju që jeni jashtë, se ju që jeni jashtë jepni pare, se na këtu ha, s'kena, na mish me kështu me mashtru në i sen, të najt me hongër. Këshyrni mirë, botë se e di që një mëni shumë. Këshyrni mirë para se mi dhonë paret ku pi jepni. Verifikoni mirë. Këshyrni ku. A ka nevojë për një mesë vallahi? Ka. Nuk pe di sa ka, veç ka që shto siguroni. Që mundohen me përfitu kanë shpia, kanë villa, kanë sen, po thotë hajt pse pa pare, pse mos me nxjerr edhe një. Amo haram jo haram, badihava. Veç njerë se ju të të mund, se e huja i ju. Ku, ku nuk. Mirë i shkon, valla. Me ta pa shpijën barë si bora, 4 kat, po që. Shnë, shikime bo. Nështë ta vjena i shoqot me thirë Halilin, pa i mjebe në. Ja i se ha. Ja se ha në. Ha, be ha, ku, ku mete, ku mete. Për juve të këshim, Mi u siguru, mi u, mi u qitë për krizës.